ishte një inaugurim ku mungonin turmat e zakonshme të entuziasmuara. E vetë me gjurë me normalitetit ishi një ose dy shqitës ambulant, mungonin ekranet gjikande, vetëm grupe të vogla Amerikanës të interesuar për atë që pëndofte të kapitoli Mr. dhe për të ardhme në vendit në presidentin Biden. Huge... Mendoj se pret një pun gjikande, Therese Addington ka kaluar Covidin. Zoti Biden thot se administrata e tij do të vaksinojë 100 milion njerëz në 100 ditët e para në detyrë. Sure, can... Nuk jam e sigurt se mund të bëj gjithçka që ka premtuar, por kam shpresë se të paktën do të përpiqet. Presidenti i ri po propozon një plan dimash prej 1.9 trilion dollarësh për të stimuluar ekonominë e rënduar nga pandemia. Frank Bill, konsulent financiar nga Karolina e Veriut, e mbështet një gjë të tillë. You know, we're Peter. Në mënyrë të pashmangshme ne po marrim nga diku për ta dhënë diku tjetër, por për momentin është i nevojshëm një stimul për t'i dhënë shtysë ekonomisë. Presidenti Biden mëngjherë i dërgoi Kongresit një propozim për një rrugë tetëvjeçare drejt shtetësisë për rreth 11 milionë migrantë pa dokumente njerëzit që na ushqejnë duke mbledhur të korrat tona, duke punuar në ndërtim, të gjitha këto janë punë e migrantësh dhe ata do të ndërtojnë këtë vend ashtu siç është ndërtuar nga imigrantët që në ditën e parë. To... Mendoj se ai do të jap amnesti për njerëzit që shkelën ligjin. Kjo është e tmerrshme për çdo vend, për ndryshimin e klimës. Një thirrje për mbijetesë vjen nga vet planeti, një thirrje që nuk ka si të jetë më dëshpëruar ose më e qartë. Kortni Thomas mirë vendimin për të rikthyer marrveshjes për klimën në Paris. Absolutely që të veprojmë në bazë të ekspertizës së shkencëtarëve, sigurisht që jam dakord. 200.000 flamuj simbolizonin amerikanët që nuk mund të merrnin pjesë në ceremoni për shkak të pandemisë, secili prej shteteve dhe territoreve përfaqësohet në bashkim. Measure, me Më jepni një shans dhe nëse vazhdoni të mos jeni dakord me mua ashtu qoftë. Kjo është demokracia, kjo është Amerika, e drejta për të menduar ndryshe në mënyrë paqësore. Masat e pashembullta të sigurisë të nxitura nga trazirat e Kapitolit e shqetësojnë për krasin e Zotit Trump Roy Wendell. On... Po inaugurojmë një president të ri dhe kemi trupa që qëndrojnë në rrugë me armë dhe me tela me gjemba pas tyre, duket si një vend tjetër, jo siç mendoi unë se duhet të jetë Amerika. Sfida më e madhe për Zotin Biden fillon tani, shërimi i një kombi nga një pandemi virusi dhe nga pandemia e polarizimit politik.